Vllaznia e basketbollit për meshkuj e ka mbyllur aventurën e saj të sezonit 2021-2022 me finalen e katërt për Balteutës. Takimi cili u zhvillua mbrëmjen e së mërkurës në Qazim Dervishi dhe u fitua nga skuadra mike me rezultatin 53-68. Për dursakët që vinin në këtë finale të katërt me avantazhin e fitoreve 2-1, duhej edhe një fitore për të mbyllur dhe fituar trofeun e titullit kampion. Ndërsa Vllaznia kërkonte që me një fitore të mundshme në fushën e saj të barazonte shifrat e takimeve finale dhe më pas të çonte fatin e titullit kampion në një finale të pestë. Por kjo u bë pamundur me fitoren e djemve të detit që u shpallën kampion pas një betaje luftarake që u zhvillua për 40 minuta në parketin e pallatit të sportit Qazim Dervishi. Vllaznia fitoi periudhën e parë në shifrat 24-16. Miqt nga Durrësi përmirësojnë lojën në 10 minutat e dyta dhe duke përfituar edhe nga gabimet e kuqibluve, fitojnë periudhën e dytë në shifrat 11-23. Madje në pushimin mes dy pjesëve, shkojnë në avantazh me rezultatin 35-39. Trajneri kuqibluve, Damian Bekteshi, shpreson që skuadra e tij të kthehet në fushë për pjesën e dytë me një ritëm tjetër, por nuk ndodh kjo dhe Teuta fiton periudhën e tretë në shifrat 10-14. 10 minutë që i periudës së katërt dhe i fundit i kret ndeshjes është më luftaraku. Vllaznia kërkon me patjetër të barazojë rezultatin dhe në një moment afrohet shumë pranë. Krahas gabimeve të vetë basketbollistëve shkodran që shpërdorin pafund në të gjitha pozicionet, kuqiblut kanë ankesa për gjykimin, gjë që e tensionon jo pak situatën në fushën e lojës, por edhe në tribunat e tifozërisë. Vërshëllima përfundimtare fikson në rezultatin e përgjithshëm 53 Vllaznia dhe 68 Teuta. Festa është e gjitha për dursakët që ngrenë lart kupën. Me këtë finale ne përfundojmë edicionin sportiv 2021-2022, edicion i cili u përshtatu me një pjesëmarrje të gjerë publikut dhe pse sot është një ditë e shënuar për një sport tjetër. Kemi dalë nga një pandemi dhe populli sportdashit janë të etur për të shiju sportin e basketbolit. Natyrisht Teuta ka dhëgj gjithë kampionatin dhe e meritoi plotësisht këtë trofe. Gjithsesi edhe Vllaznia pat oscilacionet e veta, por në fund arritin finale dhe bani një finale që mlodhi gjithë publikun në sallën e pallatit të sportit. E rëndësishme për ne është që kampionati i si vjetëm ishte një kampionat i shtrirë, pat një risi të ndryshme nga aktivitetet e tjera, se tashmë në Super League ne kemi Vllaznin, kemi Beslidhjen, kemi Apolonin, kemi Tiranën, kemi dhe Kamzin, bashkë me të Utën si skuadrë kampione. Pra, si vjetë kampionati që do të startoj, do të ketë një shtrirë gjeografike akoma më të madhe. Që fitore merituar, kena gjithë vitin që punojmë sistematikisht, kena fitu gjithë meshet, jena i vetëmi ekip shqiptar që kena shku deri në vend dytë në Balkan, jena i vetëmi ekip shqiptar që në ligën unike të që përmë në finalet, pra kemi ndërru basketbolin shqiptar, unë kam një përshëndetje të sinqert, vllazërore, për gjithë publikun e Shkodrës, për lojtarët e mrekullueshëm të Shkodrës, sepse Shkodra është fabrik sportistash. Besoj se ajo ndeshja dytë këtu në Shkodër na riformatoi aty ku kemi qenë më përpara. Ndoshta ajo emocionet e fitores parë na dhan pak dobësi, megjithatë pas fitores tretë e disha shumë mirë që ekipi do të kishte këtë reagim. Erdhëm me dëshirën për të fituar, luajtëm një mbrojtje fantastike edhe i arritëm suksesi. Besoj se kemi dominuar gjithë sezonin.